Na vim prej Italie, banojmë Itali, po. Sa vite në Itali? Jemi që 22 vite. A, gurbeti, gurbeti si për krejt, ranë është boll, po shumë e ba, tash jeta, qështu është. A mund të më mësu me gurbetin ju? Po, tash jena pajtu, shumë e ba. I merr malli mas shumë. Valla për krejt senet e merr. Çka ju mungon mas shumë ti, që se kini aty? A, vendlindja, valla, vendlindja në mungon, që të më thonë këtë tjetër sene, krejt. Si je? Mirë. A je mirë? Mirë, faleminderit. Mirë shumë. Me halli me derte? Mirë, krejt rahat. Kajt po na vjen? Na vim prej Italie, banojmë Itali, po. Sa vite në Itali? Jemi që 22 vite. Po. Jeni me familje? Me familje jemi, me fëmijët, me burrin. Po lojnë krejt, mirë jemi. Qysh është gurbeti? A, gurbeti, gurbeti si për krejt, ranë është boll, po shumë e ba, tash jeta, qështu është. A mund të më mësu me gurbetin ju? Po, tash jena pajtu, shumë e ba. Jeni pajtu? Jena pajtu. A e keni dikon këtu në Kosovë? Po, i kim kunet këtu, i kam familjen teme, vllavin, motrën, qëto, qështu. I pas ke kunetu, sa kunata i kim falë? O, i kam dy, njënën e kam jashtë atje, njënën këtu. A një këtu? Po. A pjo presin mirë? Po, vëlla mirë shumë, mirë kaloj, mirë na presin. Kështu dhurata ja i bini shpesh kunata? Po, ju bim, me mundësi, qysh? Qysh të keni mundësi? Qysh të keni mundësi, po. A pjo presin ata ma mirë, a na pjo presim, ku provin atje? Vallahi, mirë, krejt. Po tash u bon tash për krejt, edhe anej po vinë, edhe knej. Mirë shumë. A i keni marrë dikon ju anjena? Vallaj, jo, tash ti që janë banë këtu liberalizimi Po, viza, shumë mirë, po kanë ardhë krejt. Familjarët, vllaznit, motrat, krejt kanë ardhë. Ka një merr malli mas shumë Kosovë? Valla për krejt senet e merr. Çka ju mungon mas shumë ti, që se kini aty? A, vendlindja, valla. Vendlindja në mungon, që të më thonë këtë tjetër sene, krejt. Sa keni plan me nejt? Ba, edhe një javë. Edhe një javë. Po. A të shkojnë shpejt ditë? Bëll. Kena përballë dhe sene, po mirë kena kalu, shyqyr Zotit, mirë jemi. A patëm ndaj dasëm kështu? Shumë kena pas, familje kum pas, në rreth kena pas, mirë. Pas këtë kalu mirë me këtë verë? Mirë, përgjithësi krejt senet mirë kanë shku, inshallah shkojmë edhe mirë, qështu. Inshallah veç ju kaloni mirë, kjo është me rëndësi. Por a jep një mesazh për gjithë ata që jetojnë jashtë në gurbet? Për gjithë ata që jetojnë jashtë, inshallah janë shnoshë mirë, kthehen vendlindje për pushima mirë, i gjajnë mirë, qështu tjetër s'kam. Unë përshëndes shumë. Të uroj që të kalosh sa ma mirë. Faleminderit edhe për juve që veç rastisht qëllova se Na gurbetqarët i respektojmë shumë se ata për neve çdo herë janë këtu. Faleminderit. Hera parë që kom dhanë intervistë kështu, ditën e mirë, kaloni mirë. Mirë, përshëndes. Faleminderit. Shumë faleminderit.